pjestar të policisë rajonale të Prizrenit, ku ishte edhe zëdhënës i policisë rajonale Shaban Osmanollaj, si dhe kapiteni Afrim Syllaj nga trafiku në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Transportit sot në Prizren për shumicën e vozitës e shpërndan flet palosje me 10 regullat e arta të sigurisë rrugore. Lidhur me këtë, zëdhënës i Osmanollaj pohonë se në kuadrë të vedisimit të vozitësve në rrugë sot po u shpërndajmë këto flet palosja dhe besojmë se edhe në të ardhme do të vazhdojmë të jemi koherent me ndimat të ndryshme për të vetëdijsuar pjesëmarrësit në komunikacion dhe na gëzon fakti se këtë vit për të njëjtën periudhë kohore me vitin e shkuar kemi rënje prej 26% të aksidenteve më pak. Sot Drejtoria Rajonale e Policisë në Prizren bashkë me Departamentin e Komunikacionit Rrugor të Policisë Kosovës në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Transportit, kemi ndërmarrë një fushat vetëdijsuese, duke u shpjeguar dhe dhënë disa pamflet pjesëtarëve apo qytetarëve të cilët janë në komunikacionin rrugor, për të zbatuar rregullat që ne kemi cilësuar si rregulla të arta, ku 10 gato janë cilësuar si më të arsyeshme. Këto rregulla të arta janë nxjerrë në bazë të fakteve, me të cilët policia më herët ka evidentuar aksidentet apo shkeljet të cilat janë bërë në komunikacion. Dhe si rezultat të këtyre shkeljeve, kemi pas fatkesisht edhe aksidente me fatalitet. Duke u bazuar në raportin 6 mujor të statistikave, këtë vit jemi dukshëm me mirë në komunikacionin rrugor, për faktin se kemi dikun rreth 100 aksidente me pak me lëndime, për fatkesisht kemi 7 jeta të personave të humbur. Andaj, policia në bashkëpunim me institucionet tjera, por ndërmerë jo vetëm fushata vetëdijsuese, po gjithashtu edhe është aktive në teren për të parandaluar aksidentet në komunikacion, si dhe për të evidentuar shkeljet apo rregullat e ligjit të komunikacionit rrugor. Kapiteni Afrim Syla nga sektori trafikut dhe njerë tha se sot njëri nga këto aktivitete është me rëndësi, tashmë po e shohim se kemi një rezultat të mirë për faktin se kemi ulje të aksidenteve në rrugët tona rajonale. Por në aktivitete në këtë detim po bëjmë edhe në përshkolla atje ku mbajmë edhe shumë ligjërata. Këtyre kampanjave sensibilizuese të cilat po ndikojnë pozitivisht, vetë fakti statistikat pra numrat flasin se kemi minus 26% të veprave në komunikacion të mëhon të aksidenteve, po ashtu kemi edhe ngritje të aktivitete policore, gjithë me qëllim që të ngrisim sigurin në komunikacion. Drejtësia zëdhënësi Osmanollaj tha se ne si polici rajonale kemi marrë një iniciativë që të tregojmë me tolerant këtë muaj, për faktin se kemi një tullëvi shumë të madhe dhe ne duam që të jemi më të mirë kuptuar me bashkëqytetarët tanë, por dhe nga ata kërkojmë që dhe ata të zbatojnë regullat njësoj, sikur se i zbatojnë në shtetet prej ka ata vinë. Sigurisht, ne kemi një mirë kuptim dhe i ardhës së bashkëqytetarëve tanë nga vendet e ndryshme, në sidomos në rajonin e Prizrenit, mirë po kemi edhe një kërkesë nga ta, që ata të respektojnë regullat e komunikacionit, ashtu sikur që i respektojnë edhe në vendet tjera, prej nga vinë. Ne për çdo ditë jemi dëshmitarë dhe shohim lëvizjeve të pakontrolluara të disa nga qytetarët që vijnë nga bota e jashtme. Andaj kërkojmë me mirë kuptim. Policia do të jetë në kuptimin mirëfill tolerant ndaj bashkëqytetarëve, mirë po ata duhet të respektojnë rregullat ashtu sikur që respektojnë në vendet tjera. Në mënyrë që jo vetëm të kemi shkelje të rregullave të trafikut, mirë po të evitojmë edhe aksidentet e mundshme apo lëndimet personale. Aktivitetet do të vazhdojnë në vazhdimsi në mënyra të ndryshme. Do të kemi aktivitete edhe nëpër shkolla sepse edhe të rinë duhet të sensibilizohen, duhet të krijohet një edukat në trafik me qëllim që të ruajnë jetët e njerëzve, me qëllim që të kemi një disiplinë në rrugët e Republikës Kosovës. Policia pojnë se këtë muaj do të jemi më tolerant, por duke apeluar që edhe vetë pjesëmarrësit në trafik të ndihmojnë këtë veprim.